Chucky, ka është serios? Po serios, unë gjithë jam, se. Ah, okej, okay, mirë se se dita. Pas mos ka thirë dikush tjetër? Një, qërë, me cfarë me nimi shkon, kur shkon, më knoz, vëlloj, knoz, që shtim shqipni, si atje, si atje. Ku je gonti, ku je gonti në pushime? Unë të tregova ku jam gonë, unë e kam relacionin Shenzhen, Velipoj, Ulqin. Shenzhen, Velipoj, Ulqin. Cili prej këtyne tri vanëve të ka pëlqyma të shumë të? Nuk bëj dalinë, Ulqini është pak ma, klasek ma i mirë. Ma i mirë, a ke pas na janë kesë për këtu tri vanë ku je konë? Jo, mëre qëfarë, po i kam edhe vanët ku shkojnë non stop. A, okej, okay, i ke gjetë vanët e mira, do me thonë. Vanët e mira, vezë do është ta mi u tregu kosh. A, më qa shumë. Kosh, qysh për shkojnë që në pëshime? Qysh për shkojnë kosh në pëshime? E tyre, Loni për shkojnë ke vetën. Po? Interesant, Tigri për shkojnë ke me dashnure. Qysh, po? Jo, e majmuni me grue. Pse majmuni me grue? Nuk e di, unë pse, veta. Ose...